Drejtoria Rajonale Operatorit të Sistemit të Shpërndarjes Berat ka shpallur procedurën e prokurimit për ndërtimin e fidrit të ri numër 12 20 kV në nën stacionin Plasmas 110 20 kV, si edhe për rikonstruksionin e kabinave elektrike dhe rrjetit të tensionit të ulët. Fondi limiti i këtij investimi është 199.839.000 lekë. Sipas dokumentacionit të publikuar në Agjencinë e Prokurimit Publik, projekti synon përmirësimin e furnizimit me energji elektrike, duke garantuar një shërbim më cilësor, të pandërprerë dhe më të sigurt. Referuar relacionit teknik, aktualisht zona furnizohet nga fideri numër 9 6 kV në stacionit Plasmas, një linjë e ndërtuar dekada më parë, e cila shtrihet në një territor të gjerë dhe furnizon fshatrat Kashtëbardh, Qerret i Ri, Qerret i Vjetër, Biçakaj, Kadiaj, Jeta e Re, Kosovë e Vogël, Barbullin, Semenas, Koçaj, Than, Qinar dhe zona të tjera. Sipas analizës operatorit të sistemit të shpërndarjes, rrjeti aktual paraqet performancë të dobët për shkak të amortizimit të linjave dhe pajisjeve. Humbjet e energjisë elektrike në këtë fider arrin rreth 25%, ndërsa gjatë vitit janë regjistruar 10 ndërprerje të furnizimit. Dokumenti thekson si rrjeti i tensionit të ulët është ndërtuar kryesisht në vitet 70 dhe shumë pajisje janë jashtë standardeve teknike. Gjendja problematike konstatohet edhe në kabinat e transformacionit, ku janë evidentuar dëmtime në muraturë, mungesë hidroizolimi, amortizimi i pajisjeve kumutuese dhe mbrojtëse, si edhe defekte në panelet e tensionit të ulët. Sipas relacionit teknik, përveç humbjeve të energjisë dhe cilësisë së dobët të furnizimit, rrjeti aktual përbën edhe rrezik për sigurinë e banorëve, pasi linjat kalojnë pranë ose mbi banesa dhe krijojnë mundësi për ndërhyrje të palishme në rrjet. Në dokument theksohet gjithashtu se kërkesa për energji elektrike në këtë zonë është rritur ndjeshëm vitet e fundit. Për këtë arsye është planifikuar ndërtimi i një fideri të ri 20 kV, i cili do të lehtësojë kërkesën e linjës aktuale 6 kV dhe do të mundësojë kalimin e pjesës më të madhe të kabinave në nivelit 20 kV. Projekti parashikon gjithashtu rikonstruksionin e plotë të rrjetit të tensionit të ulët, zëvendësimin e pajisjeve të amortizuara dhe përmirësimin e parametrave të furnizimit. Me këtë projekt synohet ulja e humbjeve teknike, reduktimi i ndërprerjeve, përmirësimi i nivelit të tensionit, rritja e sigurisë së rrjetit dhe garantimi i furnizimit të pandërprerë me energji elektrike për familjet dhe bizneset e zonës. Investimi është pjesë e strategjisë operatorit të sistemit të shpërndarjes për modernizimin e rrjetit shpërndarës dhe reduktimin e humbjeve teknike.